Eurodeputetja Tanja Fajon nga qyteti Vlorës ka deklaruar se Europa sot po përballet me sfida të mëdha njerëzore, të cilat mund të përballohen vetëm nëse jemi të gjithë të bashkuar. Eurodeputetja Tanja Fajon nga qyteti i Vlorës deklaroi se Europa sot përballet me sfida të mëdha njerëzore, të cilat mund të përballohen vetëm nëse jemi të bashkuar. Sipas saj, një ditë më parë në Hollandë vetëm një rezultat pozitiv në referendum për sa i përket bashkimit evropian dhe shpresojmë të kemi një bashkim të vlerave të njëri tjetrit në të ardhmen. We will be together in European Union because we need to really give away the borders. When we managed to have this visa liberalization, this was something fantastic for young people. Tani kemi kriza financiare, kriza humanitare dhe një vend i vetëm jashtë Bashkimit Evropian se mund të përballoj vetëm krizën e emigracionit, terrorizmin e të tjerë. Të gjithë bashkë ne do të luftojmë për një kauz, për një jetë të sigurt dhe bashkim për të fituar të gjitha sfidat e mëdha njerëzore. Shqipëria është dhe ka qenë dhe do të jetë Europës sepse në shumë shpejt do t'i largojmë kufit. Ju do të keni mundësi të studioni dhe të njihni të gjithë kontinentin e lirë. Eurodeputetja Tanja Fajon ishte në qytetin e Vlorës në kuadër të zbatimit të një projekti për mbrojtjen e mjedisit që financohet nga qeveria slovene dhe ajo shqiptare.